Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka për të ditur se ushtria e vendit ka marrë sistemin e luftës elektronike Ripelen nga Rusia si dhe sistemin kundër raketave FK3 nga Kina, si shkruan gazeta ruse. Vučić ka deklaruar nevojën për përjashtim dhe rritjen e prodhimit të industrisë së mbrojtjes serbe, si dhe rritjen e numrit të personelit ushtarak për të shërbyer sistemeve të reja. Kujtojmë se Vučić shprehu prishmërinë e tij që me kazermën top cider të mbrojnë në sistem të rëndësishëm. Nga Federata Ruse që shërben për bllokimin elektronik, u mori pjesë për ekspozimin statik të armëve dhe pajisjeve ushtarake të forcave të armatosura serbe, duke treguar se fondet janë siguruar për 701 sisteme armatimi, dhe se ende duhet të gjejnë fonde për 853 sisteme të tjera nga industria vendase. Po i shpejtojmë armatimin, i cili nuk është i lehtë financiarisht. Jemi afër përfundimit, ne kemi mbetur prapa me automjetet me rrota në krahasim me fshinjet tan. Me automjetet e gjurmuara kemi një avantazh të madh dhe po e kompensojmë atë, tha Vučić. RIA Novosti raporton deklaratën e Vučić se Serbia është afër pajisjes së 3 baterive, sisteme të mbrojtjes raketore të prodhuara në Kinë, ndërgesat e cilës kanë filluar në vitin 2022, që kanë një rëndësi të madhe në mbrojtjen ajrore. Në 15 shkurt do të shihni sistemin e parë të rëndësishëm që kemi porositur nga Federata Ruse, të cilën e kemi paguar prej kohësh. Tashmë është në duart tona dhe është i destinuar për luftë elektronike kundër dronëve të armikut. Kjo është e rëndësishme për ne, do të ketë më shumë sisteme të reja. Njerëzit do të mund të shohin ato në nish, u shpreh presidenti serb. Lendaru shkruan se duke referuar Vučić Beogradi shafër menaxhimit të baterive kineze FK3, kreu i presidencës serbe më herët kishte paralajmëruar avantazhet e sistemeve raketore antitank ruse Kornet në krahasim me ato perëndimore. Ai posaçërisht teksoi se dispozioni i tyre i tejkalon aftësitë e kompleksit American Javelin.